Përshëndetje të dashur shikues dhe mirë se po takohemi edhe këtë të premtë në emisionin të veçlit të Gjakovës. Jemi mësuar që çdo javë të shkojmë në të gjitha lokacionet e institucionit parashkollor Ganimet e Tërbeshi për të parë më nga afër punën e mrekullueshme që bëhet në secilën prej këtyre institucioneve, duke parë edhe aktivitetet e shumta që realizohen nga fëmijët, patjetër që në kujdesin e edukatorëve. Tash nga ju mbetet vetëm që të vini me ne teksa këtë javë vizitojmë lokacionin Korenic. Këtë javë të veçlit të Gjakovës na dërgon në institucionin parashkollor Ganimet e Tërbeshi, Korenic. Dera e këtij institucioni hapet çdo ditë nga ora 8, ku deri në ora 9 fëmijët priten nga edukatorja që është një herët edhe përgjegjësja e këtij lokacioni për të vazhduar pastaj ditën sipas plan programit të caktuar. Jemi këtu në lokacionin në Korenic. Intervistën e parë patjetër që do e zhvillojmë me përgjegjësen, e cila është një herët edhe edukatore në këtë institucion. Është me Vlije Dafota. Përshëndetje dhe faleminderit për mikpritjen. Përshëndetje, mirë se erdhë. Mirë se ju gjetëm, kënaqësia është e jona. Atëherë edukatore, me cilën grup mosh punoni ju? Ne punojmë nga mosha 3 deri në 5. 3 deri në 5. Si e keni bashkëpunimin me prindër? Si e vlerësoni? Deri tash është shumë mirë. Me gjithë prindërt kam komunikim shumë të mirë, e po ashtu edhe me fëmijët. Se kur është komunikimi me prindër i mirë, atëherë dhe puna na e ecë shumë më mirë. A jeni të kënaqur me kushtet që ofrohen këtu në këtë objekt? A i plotëson kërkesat tuaja objekti? Objekti është i renovuar, domethënë ja ka nisë muajin shtator, i plotëson gjitha kushtet, si e don secili kopsht. Edhe në pjesën rurale si vjet janë gjitha kopshtet pajisura me lodra, me krevate, me gjitha gjana. Shumë faleminderit për intervistën, ishte kënaqësi. Gjithashtu edhe imja, faleminderit e Vesyr që na promovon punën tonë. Vaktin e parë të ditës fëmijët e kanë mëngjesin, i cili përgatitet nga edukatorja dhe servohet me kujdes. Fëmijët pas mëngjesit vazhdojnë për të zhvilluar aktivitetet e planifikuara, të cilat realizohen me ndihmën e edukatores, ku teksa argëtohen, fëmijët mësojnë edhe gjëra të reja. Intervistë zhvilluam edhe me fëmijët në këtë lokacion, të cilët si çdo herë janë të gatshëm të ndajnë pak nga vetja e tyre për ne. Jemi këtu në lokacionin në Korenic, unë pranë vetes kam 2 prej fëmijëve të këtij grupi. Përshëndetje, si e ke emrin? Arditi. Ardit, sa vjeç je ti? 4. Ardit, cila është ngjyra jote e preferuar? A të pëlqen më shumë ngjyra e kuqe, e kaltërt, e verdhë, e zezë? Cila të pëlqen më shumë? Zezën. E zeza. E tash është stina e verës. A të pëlqen ty ma shumë vera, a dimri, a vjeshta, a pranvera? Cila pëlqen më shumë? Më shumë. Po? A pëlqen vera, a pranvera? Bavera. Pranvera, faleminderit shumë Ardit. E tash po kthehemi te Meti. Meti, sa vjeç je ti?
Sa vjeç që i ki? 3. 3. Meti, cila ngjyrë të pëlqen ty pak më shumë? A të pëlqen ngjyra e gjelbërt, a ngjyra e kaltërt, a e verdhë? Kastër. Ngjyra e kaltërt. E stina, cila stinë të pëlqen më shumë? A të pëlqen më shumë stina e verës apo e pranverës? Cila të pëlqen më shumë? A të pëlqen vera? Po, faleminderit shumë Meti, faleminderit shumë Ardhet, ishit të mrekullueshëm. Pas konsumimit të drekës, fëmijët e kanë edhe kohën e pushimit, ndërsa pas zgjimit nga xhumi, prindërit mund t'i tërheqin fëmijët nga qerdhja deri në orën 14, kur dhe mbyllet dera e institucionit për t'u hapur përsëri të nesërmen. Dhe ja ku erdhi fundi emisionit edhe për këtë të premtë. Ishim në lokacionin këtu në Korenic, pam aktivitetet e ndryshme që zhvillohen, punën e edukatorëve dhe fëmijët të mrekullueshëm të cilët si çdo herë din të na ofrojnë momente shumë të veçanta. E patjetër që për mbështetje në realizimin e këtij emisioni, falenderojmë Berton Kids, Kopshti Agu, Kopshti Zgjimi, Kopshti Bleta, Fabrika Aulona, Libraria Nobeli, Academic School Qendra e Kurseve Mosimore, Leka Farmasi, si dhe Kopshti i fëmijëve Little Miracles. Deri të premtun tjetër, ora 17:30, mirëmbëjtje.